Puna për teatrin e ri po vijon dhe brenda vitit 2025 pritet të mbarojë ndërtimi i karabinas. Ky është një investim për 100 vite të ardhme, po me zi presi brenda vitit tjetër ne të kemi mbaruar dhe karabinan, ndërkohë që do fillojmë me lotin e dytë paralelisht. Do fillojmë me garën për pajisjet. Kemi pajisje teknologjike, inxhinierike, elektronike, audio, video, foni, fasada metalike, fasada xhami, gjithë pjesa le të themi e formës së betonit që është ajo perdja simbolike e kapur e skenës. Gjatë inspektimit të punimeve, Rion Veliaj nënvizoi se në zonë do të ndërtohet edhe një parking nën toksor që do të ketë 100 vende parkimi. Ska si një arsye pse një artist duhet shkojë të djersitë të dvi, sidomos ndicit se sot janë 40 gradë, kështu që dhe komoditeti që parkon dhe ke vendin e punës në katin 0, 1 dhe 2, është një lehtësi shumë e madhe. Plus që është edhe një mundësi që teatri fitojë të ardhmë. Sipas Veliajt, pavarësisht politizimit që u bë ndërtimit të godinës së re, teatri nuk ka humbur asnjë centimetër tokë.